Shqipëria është vendi i tretë në botë për diasporën më të madhe, kryesisht në Itali, Greqi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Kanada, Mbretërinë e Bashkuar e Belgjikë jetojnë e punojnë 1.7 milion qytetarë. Një numër i madh i fuqisë punëtore të kualifikuar dhe të pakualifikuar, por që për ekonominë përkthehet në mungesë produktiviteti. Megjithatë, çdo e keqe ka edhe një pozitive nga pas. Kjo duke pasur parasysh përfitimet ekonomike të Shqipërisë, që shtrihen në disa drejtime si kapitali, dia, eksperjenca, investimet e huaja, turizmi dhe mbi të gjitha, te parat që sjellin për familjet në vend lindje, ato që ndryshe njihen si remitancat. E për të kuptuar madhësinë dhe rëndësinë e tyre, mjafton të kujtojmë se vetëm në vitin e shkuar, këto dërgesa arritën rekordin e 929 milionë eurove, duke qenë shumë të rëndësishme për konsumin dhe ekonominë në tërsi, por edhe një nga burimet kryesore të furnizimit të vendit me valutë në veçanti.